ka qenë befasuese për shumë pjesëmarrës në ceremoni, çelja e ekspozitës personale të piktorit Jordan Findiku, ekspozitë e cila duhet thënë se është ndjekur me shumë interes nga artistë dhe intelektualë të njohur të qytetit tonë. Në të janë ekspozuar punime cilësore që përfshin rreth 39 tablo të formatave të mëdha, të punuara në kolonitë e piktorëve në vendet piktoreske të Shqipërisë, si dhe të zonave të tjera shqiptare ballkanike deri në Kalabri. Piktori është vlerësuar nga pjesëmarrësit për punën serioze që ka bërë në pasqyrimin e natyrës shumë plançe, deri tek pasqyrimi artistik që u bën brigjeve të veçanta Espikace të Bregdetit Dursak. Në fjalën e hapjes, piktori Qemal Vrioni ka vlerësuar rikthimin e suksesshëm të artistit para dashamirëve të artit të tij pas disa vite heshtjeje. Zoti Jordan, pasi mbaroi liceun artistik Jordan Misha në Tiranë, ka punuar për shumë kohë në repartin e pikturës në Shijak. Më pas ka punuar si piktor dhe fotograf në shtëpinë e oficerëve në Durrës. Për disa kohë, peneli i Jordanit heshti. Po, a mund të heshtë peneli një piktori? Unë them jo. Ai ju kthye te lajos po me atë dashuri dhe pasion të dikurshëm. Shkrimtar dhe piktor kanë vlerësuar artin e pikturës në dursin e kulturës tradicionale, art me vlera që mund konkurrojë lirshëm edhe në ballafaqimet artistike me perëndimin. Pikturat e Findiku si pas piktores Shpresa Milaci, sillin vlerët e reja artistike. Unë mendoj që piktura ka bërë përparime, ka element mrekullueshëm, edhe mund konkurrojnë çdo piktor jashtë shtetit. Jam i bindur për këtë se e kanë tregu me kohë që janë shumë të aftë. Punë shumë e bukur, punë shumë vjeçare, normal që edhe prezantimi është dinjitoz. Më pëlqen. Ky është peizazhi bërë në përkolonitë e piktorëve, dhe janë i lë hapësirë gjithë qytetën, në pëlqen, sepse dhe trajtimi është ndryshe, bravo për këtë prezantim. Vetë piktori Jordan Findiku ka vlerësuar mbështetjen e dhënë nëpërmjet organizimit të kolonisë piktorëve dhe ka folur mbi shtektimin e tij artistik nëpërmjet artit të magjishëm të pikturës. Jam ndier shumë mirë duke punuar krah për krah piktore më me emër të artit shqiptar, Kujtim Buza, Kamil Perizreni, Pash Përvathe e tjera. Don kam marrë dhe mësime nga ato. Kjo ka qenë një periudhë shkolle për ne. Un jam ekspresiv. Më pëlqen natyra. Don të jem realist. Edhe don kam pasje që të bëj punë sa më reale dhe sa më të thjeshta, pa ka pjesët më të bukura don që më është dukur më ato. Ekspozita personale Jordan Findikut do të qëndrojë e hapur për rreth 15 ditë.